Pa pikë turpi, që unë kam frikë t'ja le djalin atij se mund t'i bëj ndonjë gjë djalit. O Zot për mu, o Zot, unë vdes për atë djalë. Tani- Lotët e mia për atë djalë të mbulofshin ditën më të zezë ty amin o Zot. Ti si nënë e atij fëmije, çfarë kishe menduar? Kur do t'ja jepje babait ta takonte apo t'i dëgjonte Po shkoja unë Tiranë t'ju t'ju thyja kokën gjithëve. Jo, Të lutem, absolutisht Dario. nuk kam menduar kështu, me veten time besoj që jam shumë mirë, do hapja një gjyq si gjithë tjerët, po e lam Se se ke hap ka një vit. Kur je në një bashkëjetesë me një person, siç isha unë me ty, do vinte dhe në jetë fëmia patjetër, se përderisa ishim E ne çfarë bën tani, ta gëzosh ti unë ta vuj. Nuk Edhe mundem, se përballoj dot. Tani të lutem. nuk ka A e sheh vërteta, ja. Shive. Ylli i bukur është. E keni shumë të bukur. Unë vetëm me këtë fotografi rri qaj çdo natë, s'ka problem. Unë djalin tim do ta shoh e do ta takoj, se do rritet ai dhe do t'i.